Nisma për Kosovën tashmë është parti nacionale dhe rritja saj po ndodhë në çdo moment. Kështu shpreh kreu i kësaj partije Fatmi Limaj një ditë pas procesit zgjedhor. Ai në një konferencë për media tha se partia të cilën e drejton në këto zgjedhje është rritur për 20% brenda partisë dhe 6% në nivel nacional. Nëse shohim rezultatin zgjedhor mëna për mëna nismës, ne kemi rritje si parti mbrana 20%. Ndërsa në nivel nacional, shohim karshit e tjerve, nisma për Kosovën aktualisht është duke shkuar drejt 6% të votës nacionale si votë politike dhe kjo është një sukses i jashtëzakonshëm për nismën për Kosovën. Nga rezultatet e numëruara deri më tani, kandidati nismës për Kosovën në Malishev Ragip Bekaj do të shkojë në balotazh me kandidatin e PDK-s Mursel Gashi, kurse Limaj u shpreh se përveç Malishevës edhe në shtime kanë arritur rezultate mirë. Ku Fatmi Rashiti, kandidati që nisma e ka përkrahur, do të jetë në balotazh pashtu me Partinë Demokratike të Kosovës. Ashtu siç dhe ne kemi shënuar një fitore të thellë, edhe të rikonfirmuar për satën e herë në Malishev, edhe si parti, edhe me kandidatin tonë i cili ka mbi 41% të votave, edhe pse krejt nuk janë të numëruara. Gjithashtu me kënaqësi ju njoftoj që nisma për Kosovën, siç e dini ju, kam shtetur kandidatin e Përbashkët në shtime dhe ajo është në balotazh, për herë të parë shtimja në balotazh dhe ne presim një rezultat, një përmbysje të rezultatit në shtimi dhe kështu vlerësojmë që kërejt kjo që ka ndodhur në këtë zgjedhje edhe herë i konfirmon stabilitetin elektorat e nismës për Kosovën dhe trendin e saj të fuqishëm pozitiv, e cila jep shpresë aty ku kemi objektivat tona që nëse nisma të fuqizohet dhe të jetë një parti politike socialdemokrate me një shumicë parlamentare. Rezultatet e 22 tetorit sipas Limajt janë sinjal i rritjes dhe fuqizimit të nismas drejt një shumice parlamentare.